Përshëndetje dashurmiq, takohemi së bashku këtë mesditje me Pagjurën këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të cilim historinë e një zonje nga Tirana, ajo 77 vjeç, ka vendosur ta rrëfejë historinë e familjes së saj këtu në studion e emisionit Pagjurëm për të mësuar një të vërtetë që e ka marrë me vete bashorti i saj i ndier, i cili është larguar përpara 4 vitesh. Ajo ndodhet me mua në studio dhe unë menjëherë e përshëndes. Përshëndetje zonja Lirie dhe mirë se erdhe. Mirë gjeta. Më ka bërë shumë për shtypje emisioni juaj, më ka shtyu jashtë mase për këtë problem, që e kam pas në dilhem gjithë jetën time, po nuk kisha ku të hapisha. Se më kisha... falenderoj që ti beson në Report TV dhe të ke emisioni Pagjurëm. A tjetër, si keni gjetur gjitha ato fëmijë në për... E ndjek jashtë mase me ato, uj, që i thojnë, ujtubin. Në përmjet kanalit tonë në YouTube. Po, dhe ajo më ka bërë që jam shtyë më tepër për këtë vendim. Dhe kam ndjekur në çdo zyrë, në çdo maturitet. Një maturitet ka pas atyre. Tek varezat e arshivës. Që ta kuptojmë qartë edhe teleshikusi. Problemi që ju do trajtoni sot, do jem dhe unë me ju së bashku për të ndihmuar që ju ta rrëfeni sa më mirë këtë histori. Një histori e ndodhur përpara shumë vitesh, një dileme e madhe, një pikpyetje e madhe që ti nuk mësove kur për fatin e vajzës tënde. Jo, nuk e kuptova kur për arsye se ai ka qenë një çik lap në pranë. Themi për bashkëshortin e ndjer. Për bashkëshortin, po. Ju i vendosën i vendosët emrin vajzës shpresa. Jo, e ka vendosur ai. Unë vetëm e parë nga largë, se kur lindi pse s'ma sollën në krevat, si e si gjithve, ka lindu që ke të rënditur. I them, pastaj, ka mundësi ta shoh. Do marrëni me detaje këtë histori. Emrin ju nuk ja vendosët vajzës. Ju mësuat që sollët njëhet vetëm një vajzë, por nuk e pat kur. Fëmia juaj tha. Vetëm kaq. Kaq, po pa firmë, pa akt vdekje. Kur dola ke shkallët, takoj ti më shoj thash. Si ka vdek? Po tha, ma dha maternitetin në armë kërë volë. Po si ka mundësi që një lajmë ka që i hidhur ju ta merë një dvesh e fundit që ishit nëna. Pa, dhe pa, ajo që e bën akoma ngre shumë pikpyetje në historinë tuaj është sepse bashkëshorti juaj i ndjer i vendos si emri vet shpresa pa. Dhe ky emër ka një domethënie shumë të madhe. Kë emër, pse ja vure këtë emër që mi shpresë që të lindim prapë. Ka pasur një demek e thonë të kushori, se nëna këtë i ka dhënë gjinënës, ku ka qenë fshatë në Golem Gjirkastrës. Po? Dhe një gjithë më bënë të përshtypje, një ditë bukur, u pase kush ishte ajo. Pra, ju mësuat një tradhti bashkëshortore. Po, po, jo dhe se ta, a i vendosi emrin e të dashur së vetë, vajzës. Tashin nuk ma tha. Shumë dyshohet, po këtë gjaj s'ta pranoj kur. Mirë, për kush është historia juaj me detaje, ne do ndjekim një material, një kronik që ka përgatitur gazetaria Xhila Durishti dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin e kësaj 77 vjeçare nga Tirana. Pengu i vajzës që solli në jetë 51 vite më parë dhe fshehja e një të vërtete, e kthen pas në kohë 77 vjeçare nga Tirana, Lirie Islamajn, e cila sot kërkon ndihmën e emisionit Pagjurëm. Çifti Islamaj ishin prindër të një vajze kur pranverën e vitit 1971 erdhi në jetë edhe një tjetër vajzë. Shpresa Islamaj u lind në maternitetin e vjetër në Tiranë. Gëzimit që solli në familje, shumë shpejt do t'ja zinte vendin trishtimi. Nëna kërkoj të shite të bion, por nuk u lejua që ta takonte, dërsa 3 ditë më pas, kur ajo doli nga spitali, informohet nga bluzat e bardha se foshnja kishte ndëruar jetë. Ky lajm i papritur nuk do të kalonte lehtë në jetën e Liries, e cila sot është në kërkim të një të vërtete. Bashkëshorti i Liries, Izmeti, i pohoi se vajzën e kishte varrosur vet ai, por duke ja mbajtur sekret vendin ku foshnja prehej. Vite më pas, çifti u bën prindër të dy djemve. Me kalimin e kohës, Liria zbuloi tradhtinë e bashkëshortit të saj. Ai kishte vendosur emrin e të dashurës vajzës, për të cilën Liria kërkon të mësoj një të vërtet. Besimi i saj ndaj bashkëshortit ishte përmbysur duke mos kuptuar kur, se ai ja mbajti sekret varrin e foshnjës, dhe dyshimi që Liria ka sot e kësaj dite, është se vajza mund të jetë ende gjallë. Sa herë kërkoi vendin ku prehet foshnja bashkëshortit, ky i fundit gjithmonë i është mangur. Pa kohë më parë, Liria nisi kërkimet privatësisht duke i u drejtuar dyerve të institucioneve, por nuk ka mundur të mësoj asgjë deri më tani. Bashkëshorti i saj mbylli syt 4 vite më parë duke marrë me vete edhe një sekret.
E vetmja që di të vërtetën, është një tjetër grua, ajo me të cilën, Izmeti kishte patur një marrëdhënie të ngushtë për te miqësisë. Sot, Liria ka një mesazh për këtë zonë që jeton në qytetin e Durrësit. Kjo është historia e Lirie Islamaj, dashumish, kjo 77 vjeçare nga Tirana, e cila ka ardhur në studion e emisionit Pa Gjurmë për të kërkuar ndihmë dhe për të mësuar këtë të vërtetë se çfarë ndodhi me vajzën e saj që e solli pikërisht në vitin 1971. Zonja Lirie, ju sollni jetë vajzën e dytë. Vajzën e dytë. Sa vite martesë kishit? Po llogaritë ti tash goca është 54 vjeç. E madhja. Një vit nejta pa lindur, 55, mas 55 vjetës. 55-56, të mendojmë dhe 7 zanin, për para 56 viteve, të unjohi me bashkëshortin dhe lidhët kuror së bashku. Pa titur, me kuror, nejtëm një vit e shumë, nuk linqëm fmi, mas një vitit, lindi vajza parë. Vajza e madhe? E madhe. Po? Edhe e lindate, për bukuri, u këthëm shpi, arriti 4 vjetës ajo, do bëjmë një djallë. Se ishe labe, kishe manin ke djemët. E në fakt, shqiptarët e kanë atë që duan të kenë një djallë, ose fëmine partë të kenë djallë. Unë, 7 zanë, pra, lindi kjo vajza, e dyta. E dyta. E dyta. Ka lindu pra në verën e vitit 1971. 71. Nuk i kujtohet muaj. 4 vjeç, muaj ka qenë o tetor, o nëndorë, se ka qenë... E po s'ka qenë pra në verë? Jo, ka qenë studentët. E po ka qenë vjeshtë? E, vjesh, kanë qërë studentet aty, që kur lindën, e majmen, ato studentet ishin rrët e qarkë. Studentet, por student ka dhe në Mars. Po pra, nuk e di të ashtë a Mars. Po ty të është fiksuar... Nuk e di me studentet dhe them ka qënë tetor nëndorë. Tetor nëndorë. Them unë. Atyre ka qënë vjeshtë, vjeshtë e vitit 1971. Po, kanë qënë studentet, nuk e di. Ka që majmen. Pastaj, është shuar nga memoria se u arru. Diçka që arrohet nuk e regjistrë truri. Dhe ju kuptoj për këtë pjesë, për ndoshta do përshëndroheni për të kujtuar më shumë detaje mes ditën e sotme. Erdhën ditët e fundit të shtatë zanis dhe... Linda me 5-3 kile 3 kile. Ju shkuat në cilin spital? Maternitet një ka qenë atëre, të bulevardi. Po, i vjetri. I vjetri, këto të rritë jam bëvon. Pa tjetër që jam bërë më vonë. Po, Linda atje, normal, 3 kg 300. Lindi vajza. Vajza, të nesmen, nuk ma sollën. Në momenti që lindët, të lutem, zonja Lirie, juve mjekët ju konfirmuan që vajza gëzonte një shëndet të plot, që ju thanë mjekët? Jo, bëra pyetje nuk se smerdi fëmija. I thash, po fëmija im, se gjithve tre ishim e erdi, mu smerdi. Ishte era e dytë dhe ti kishe eksperiencë, po, që fëmija më pas vindet e kënëna. Është që ke tronditur, tha, po, do të asilën, po mirë, ku që jep me pi, i japim këshu, me qumëshin që mërshë. Artificial, po. Të nënave, nuk e di. Të nënave të tjera. I dhishim me pompa. Po mirë, kur i kërëjo i thash, e luta, thash, ta shof një qikë nga gjami, se ishin kërvatet e vegjel. E qartë. Jo e para, i du të tretën. Të djetëria, kurin fëmijët. Të tretën, tha ke. I më puqko, ishte fëmija, për bukuri. Ti arritë e ta shikoje? Aty pa. Pra, shkove brënda në dhoma, apo e pe vetëm nga gjami? Jo, nuk më leshin dhomë. Nga gjami. A i fëmija, atje. I treti në radhë. I treti në radhë, dhe nuk e ditë ishin vu një fasho këtu. Një fasho të vockëll. Kaqë. Po? Edhe hika unë, se do me thonë, paska lindë i tronditur. Prit nesë, arriti dita tretë. Që ti rje në spital dhe prisje. Prisje. Dita tretë dola. Ndërko, në këto tre ditë, bashkëshoti erdi në spital? Erdi, bles nga jo poshtë, nga kati, unë kam qenë ka tretë. Po? Bërtiste aty, a, thanë, kërë dë viti këtu do vish prapë, se linda vajzë. A, me humor, të ka thënë, po, po. Kur vinde të takonte në spital? Po, kur dolë, nuk më tha jo që ka vdekë. Por, në atë kur nuk lejo që bashkëshorti të vindet e dhomba, jo, jo, të takonte? Jo, në asimër, vetëm nga lartë fulqim. A i nuk u dha asë një informacion? Jo, fare. Por në këto tre dit ti kërkoj e të atakoj e vajzën? Dy dit, se tretën dit dola. Por në këto dy dit, qëfar ju thoshin bluzat e bardha? Do të asilim, do të asilim, kaqë. Kur dola pasaj, kur dola aty, ke ku jepen fmit, gjithë më në morën nën, ti thanë, të ka vdek fmija, më thanë. Momenti që do dilje? Pa, dola, arita diri ke ajo, kur shkruin.
Po pra, momenti që do dilin nga spitali, ty të japin lajmin. Po, i thash, po si vdes, se s'm keni lajmru. Nuk e di, tha. Kshu e kam këtu, tha, kjo fëmija ka vdek. Kur dalë në shkallët, ndonjë tim shoq. I thash, si është kjo puna vdekjes gocës? Po, tha, ma kam dhënë me arkivol, tha, maturiteti. E kam varos. Po si s'm the ti mua, i thash. Po, tha, kam, si ku e varoset, ishi shtufina. Po me qim shkove, me këte, që kishim nënë, rinte, ku ka qenë beqar, rinte në atë shpinë këtyre. Se është e ardhë nga golemi, regjistrimin... Që ishte kjo? Kjo ishte një që ka pi ciste nëna këtit, e kish rritur, dhe me e kishin kushëri, thoshin. Ajo kish linë kalamaj, njërë nga këto kalamaj, e kishe të vetën kë, që ku ka qenë. Të vetën, por që jo të vetën vet, gjak. Kuptoj vetë, ai... pa gjak. E qartë, ai kishe nisur një mardhënje, le të themik. Pa, ka pasur një mardhënje. Dashurie me këtë zonjë. Dhe ju tregoj se e kishte... Me cia vure emrin, shpresa, po pse shpresa? Se dushimet i kam pas, po unë kam qenë edhe persekutume edhe jetime. Nuk hapesha dot. Edhe kem vllai i motër, ishim gjithë të rritur, dy në Korçë, tre në Tiranë, ishim jetim. Nuk hapesha dot, e kisha, ky ishte familje ushtaraku, e kisha gojën të mbyllur, pëton? Edhe kanë pyetur edhe atëra, ta majmë, mos ta majmë, se kisha vllar në burg 12 vjet për të tjerë. E qartë, për shkak të sistemit asaj kohe. Po, edhe në ishim mbyll goja. Pra, ju në një farë mënyrë, zonja Lirie, e kishit kuptuar që bashkëshorti nuk e konsideronte si një person të familjes, apo si një motor që ishin rritur bashk, kishin pirë gji nga një nën, por e kishe kuptuar që e kishte një tjetër mardhënje. Po, por ti se merje do të guximin. Nuk me shë guximin, nuk desha me prish familjen, po i rritë që ato tre kalamaj këshu, si i rritë amë. Kjo zonjë vinte në shtëpin tuaj? Dhe? Kjo zonjë vinte në shtëpin tuaj? Hynte, dilte, sa e ka pa flagrantë si erë. E të mërës. Po. Qa të bëshë? E për zurë. Prap, presioni, trysnia, o do frilëshim se ishi martuar, edhe ajo e kjo e martuar në rritë. E qarë, dhe e ka qenë martuar. Po. O do hyshim, o do dilëshim, prap. Prap, që mos të merresh vesh nga bota, për këtë tradhti dhe ti u detyrove, pa tjetër, që ti flisë sërisht asaj zonje. Kam qenë lepe peqe, qëtonte personi. Baba i fëmijëve të tu? Pa tjetër, unë punojshë a kese gjadë 35 vjetë, kam punu se gjadë, mere mend punosh që se gjadë, lodhjet të të mërshme. Tris ishe edhe tër kalamaj, kujte, njerë ka qenë me kino studio, me artistët, shoferi atyre, po. Iku prea ne, se nuk deshën, donë të më bërë regjizor, për shkollë s'kishte, 4 klasë s'kishte, edhe Iku erdi në akademi. Aty u bërë shoferi këtyre komandës. Shumë ishi i zgjuar. Akademi në arteve apo akademi në ushtarake? Akademi në ushtarake. Akademi në ushtarake, po të shkolla Skënderbej. Po, akademia. Jo, të Skënderbej, po akademia. Po, akademia. Te komandantë, ja, ishe shoferi këtyre. Do me thonë, ka qenë i zgjuar, jeshtë masi, pa shkollë, po me shkrimin ideal. Kishte. Por gjithsesi, ai ka bërë gjëra edhe në kundërshtim me parimet që do të ketë një familje. Ajo ishte parimi atit vetëm. Ai... Po ti ishe detyruar ta mbyllje këtë gjë dhe mos të... Jo, jo vetëm një rast. Jo, një rast. Po disa raste edhe. Kisha vendos... Pra, edhe pse ti e zbulove dhe e fale, ata e vazhduan marrëdhënien me njëri tjetrin. Ore, ato edhe në vdekje. Ka hyë, ka dalë, unë s'kisha që bësha. Kuptat, nuk ishe që bësha. Vetën kur vdih, i thash njërës, se s'mlemroj, Liria. Po ma pa këtë derë, thash do t'a hudh nga shkallët poshtësh. Ka që ti thosh, se e di vetë ajo. Qa të bësha më tepër? Para 4 viteve që vdih bashkëshorti? Pa, pa. Po tha i kam një 50.000 lekë borë, se më ka hudh ke burë. Detyrimi ishte edhe tim shokje, që pa ti të do bëjmë qokët. Kështu që... Pra, në i farë mënyre ajo femër që ju a shkateroj jetën, sepse dhe ajo kishte kryuar një familje ha. Dhe hyri në familjen tuaj dhe ta shkateroj jetën, Mash... ti e detyruar për shkak edhe të rrethanave, po edhe të kosët të cilën ke jetuar, tjetër, duhet të mos flisje. Dhe ajo të kërkoj para 4 viteve që pse nuk e njoftove që vdish bashorti juaj në i farë mënyre dhe i dashur i saj. Jo e që jemi kushuri, se kështu thoshe, jemi kushuri. Në sytë e botës, ata paraqiteshin s'ku ishin kushurin. Kushurit e vetë edhe ato e dishin, po s'kishin që bëshin. Kishi bur akademist, ushtarak, sa i shkova njeri, thash, trof kjo që ke, thash, dhe s'ki ke bukur. Grada. Pa,
që mbante në akademikën, kurse kur e pash kështu, thash, ku e ke shpresën tash në këtë moment? Kështu që besoj që zonja Lirie kur t'i arritur fëmijët, ke marr forcën që të ngresh zëri në familje dhe t'i kthesh përgjigjen bashkëshortit. Nuk mund t'i kthesha përgjigje. Deri në fund të jetës asnjëherë. Deri në fund të jetës jo. Pse bërë gjelozë e ti, pse ashtu? Se e morën dhe në shpirë, ta marim shpirë, tha se i kishë vdekë e oma. A i kishë dy vlezë, kishë familje të martuar. Po. Do vazhdoj akademinë, për ca muaj, tha. Edhe unë, më, mere, e lishova një dhomë. Një dhomë e jime, guzhim fleshën kalamajtë. I lishova një dhomë kujtë? Po, po, asaj, me gjithë shokën, do vazhdojnë të akademinë kysh, shoku vetë. Dhe e fute në shtëpi? Po. S'ke qenë e fortë? Shumë e fortë, s'kisha që bëshë, me i valigje erdhe jo, vetëm me luge, pa jata, gjerat e tiri që në shpizë. Më tha, lej qelësin se, qa qelësi ti lej? Dhe dhamos, i ka shnalë se mënyrë, thërë se, unë kam lullët, atë i ujtë e jo, tha. A, aty pasaj, a shu, nalë se mënyrë, zëbohet kjo, jo, qelësi jo, i ka shë, po dhe të letiki. Vazhdo shakish, rritër dhe 7 vjetë kam bjerë në tere. Vazhdoj një shkollë. Ishte shumë e re. Vazhdoj një shkollë për pikturë se s'na jepshin kategorinë. Pak ishte e përsekutuar. E qartë. Edhe i them profesorit, titi një çik në shtëpi se kam një fëmijë smur. Ishte edhe 7 zanë me të tretin. Me të pestin, se pes kalamoj më. Ta hik tha. Edhe kurim u gjej gjej derën me shul. Derën e dhomës së gjumit. Tuaja. Derë në jashme që do. A, derë në jashme. Unë katër e qërek ishën shpisa, e dinte që jam shkollë. Dhe nuk e mendonte që ti do vija që erët, po ti more lej me tendencë? Pa, pa. Për të shkuar pa. Dhe po. Pa. Dhe shkove në shtëpi? Shkove në shpi, djalin e kishe 7-8 vjeç, ajo, e kishë qitë për jashtë të lujtë. Kishë arë nga puna, kishë në mëllë mrejnë, puna atyre, pru qesën s'ka. Derë, me këshu më. Tërbim, se i thojnë. Sa o shua ato veshë, nuk e ti e hapi dhere, edhe hyra direkta ajo. Dhe gjopë tash, të zuri djeli këtu, dhe shkojmë polici tash. Pse tha nga që je grue mirë shumë? Nuk ma bon të gojë që ti thosha je... Fjallën e fundit, e kuftoj të ofendoje. Nga je shumë grue mirë, ajo nejti aty, unë hyra në dhëmë, tha, që bërë, dikur më ke thonë të, që po të gjej me vëllam tim, unë do të daj, dera duhet të rihapë, po që e pëllaj jotë, s'kam që bëjë. I the bashkëshortit. Më tha, i thash, më ke thonë këshu. Dikur dhe ti ja përsërite, e qartë, e kuptoj. Unë a gjitha me shullë, që shulli ke vu me vërnesë. E vuret sot atë, dikur ke vu, thash. E qartë. Thash, tu, edhe sa o veshë, sa o gjveshë, thash, mullë në gjujë, do të një moje, do të që i fmit në kopër shë... A të aji e ka pasur detyrim? Nuk, asë një erë nuk e ka bëhë, gjithë për një bësha unë, që është në katë 3 gjusë mjesë, një gjusë duhet ishe në punë. Në 5 gjusë mjenë qerdhe, këllësit së të borën, kërë e kam qokë. Djalin e dytë. Sakrificat që ke bërë, e kuptoj. Prija të për pasaj, do t'i bëjë gjithi vetë, dhe shë mos më lujë sa të vi shoqë kam dy lafe. Mos i thujër, kam dy lafe dhe matë. Erdhe i në katër shoqë, edhe shë. Veli kom daq vla në këtë dynja, në atë dynja tjetër. Nuk thash pse, se e dinte se është grua kishte. Pra, edhe burri e dinte, që a i shkonte me burri, gruaja shkonte me burrin tuaj, por dhe a i heshte. Por atë nuk mund të them që e dinte, apo se dinte, por atë. Po kur ju ja thatë këtë gjë? Fisi, po kur ja thatë? Po hyra, jo, nuk ja thash atin. Që ti i gjete në shtëpi? Si ke ardhë, nuk ja thash. Mere valigjën, si ke ardhë, thash t'ikish. Nuk më tha, asë pse, asë gjë. Dhe Teo Gjaku gjeti i kushorisë, s'kish maru akademi. Nejti atje, kjo e priste me makinë gjithmonë. Edhe unë të qu fëmijën 5 gjysë, bashkë me këte, kjo kështë i maroja, kështë diska qenë, e kapa, të hikë poshtë. Bashkëshortin? Pa, edhe unë, sërishtë? Lash fëmijën në qerdhe dhe shkova në akademi. E qita atë, i thash, ku e ke gruan, me thash. Në shpi, thash, ko shikoj e, kënë shpi apo jo, i thash. Qa ti thosha më tepër? Kështu që, i ku pasaj, u në Peqin, u transferu në Peqin, aji, se maroj akademin. E qartë. Ishte e vitirit, do i ke thamë Peqin. Zvetur, thash, me fmi, unë, thash, dy, e unë, tre, thash, vitirit, kaloj dhe veto. Tha,
do i kita. I këthosh, që ati bësha? Nuk mendove në njëherë të kërkoje divorcin? As njëherë se kam kërku divorcin. As njëherë se s'kishe ku të shkosha. Nuk kishe ku të shkosha. Ekonomia për tokë, apo jo. Ato rrugët që merëshim ne, 3.000 lek ishim qerë dhe kupësht. Fëmijët ishin të vejgjel? Ma tepër, fëmijët të vejgjel, ma tepër merëshim borgë dhe punon të në ushtri kë nga ushtarakët, që i lanëshim, shu ka qenë jeta. Pra, ti bëri një pakt, le të themi, që do ta pranoje, do ta gëldisje tradhtinë e ti, se nuk ishe ku shkoje. Jo, s'kishe ku shkoje. Pra, marrëdhënia juaj ka qenë e ftohtë, besoj. E ftohtë, do patjetër. Që në momentin që ti e zbulove tradhtinë bashkëtorë dhe i kape mat disa herë. Një grua që e kërkon vetëm për shërbim, lash, plak, oroz, buk, gjell. Edhe kur kishte raste me thonë, ajde morëm pension, s'ke turp, do ish lokalti, përveç le shkonte ai për drekë për darkë, unë nuk lejohesha për vetë. Po këtë marrëdhënie e vazhduan dhe në kur fëmijët u rritën, si asaj dhe juve? Kalamajt i bënte zapaj. Jo mu, po, po. Djali në vit të dytë, shkoj i qethi flokut, zero, pëse s'kish anot e keqa, pëse maj men, apo pëse djali është 29 vjeshtë të shi. E qartë? Nuk e di, i thash për më turprove, thash unë si kur thoi njërzit ka morë, më turprove, më thash. Si më dhem zemra mu, thati dhe me dhe këti, se joja i kish flokut djali me dreva. E qartë, dhe në ato kohë nuk lejoj. Nuk lejoj, edhe mere men ti, edhe më tha ruë mama tha, më zbësh në i gabin se edhe ti do të qethesh tha. Qatë të thonë të fëmija? A s'ke bërë një jetë të vështirë, zë një agërje? Shumë të vështirë, shumë të vështirë. Edhe vajzën që më dashëroj një djallë, e bërë i këmë spitalet qova, më në fundë erdhe në kërkun se u bënë. Bashkëshorti ka 4 vite që është larguar nga kjo jetë. Me 25 mars, me 25 korrik, mush 4 vjetë. Ti qëndrove me atë deri ditën e fundit të jetës? Edhe besnike deri në fund. Edhe besnike deri në fund. Edhe besnike nuk pranoj mashkujt tjetër në botë. Nuk pranoj. Pse? E di se sa kam vujtë. Edhe më duku të gjithisoj me shkujtë. Kjo ishte lindi fëmija dytë. Të ndalemi. Të goca. Të goca sepse ti tregove një tjetër pjesë të historisë jetës tënde, por qëllimi është për vajzën. Ti e solle në jetë, dole nga materniteti, nga spitali dhe të thanë mjekët që goca vdiqë. Dhe ti u ndeshe me bashkëshortin. Po, aty ke sporteli, kush ishte ajo kjo sporteli, i thash, po unë ku e kam fëmin? Tha, ka vdek fëmija jotë. Te shkallët doli ky. Tha, po, tha, ma ka ndonë marë kivoll këto. Më qine vërose, thash, si së më dhe. Tha, me zëglarën, e të isha gruja që kishë picis ke oma, edhe me shpresën. Dhe më thënë, e dashur ajti që e shpresa, sepse dhe emri vajzës a e vuri po shpresa. Pa, vuri shpresa. Edhe mirë, unë gjatë kohës që lindi edhe një fëmi tjetër, do më thonë, djallë tjetër që më ka vdekë, kam 3 vjeqë, e kam fotografi. E, ka vdekur dhe një fëmi tjetër? Po, më ka vdekur 3 vjeqë. Po, pse? A i kishe kancer, se kishe originën kë kancer nga e... Se më ngjitë rëndë. Po, koskë, nga gojë 3 vjeqë, 6 mujë vujtë e i. Në spital kam në tjumë, 6 mujë dhe më punë shkosha. Ndërkohë që edhe për këtë fëmi, që e vdishë moshe 3 vjeqë, a i të ka kërkuar që të adhurosh diku? Po, po tha, ja, ja, pim tha Jorgos. Kush ishte Jorgua? Jorgo ishte shok ushtrije. Po? Kishim bërë ushtrim bashkë, punon të kishë një autobus kombinat, kinostudio. Kinostudio kombinat. E qartë. Edhe me thash, si ti e japim Jorgos, më thash, unë bojmë verem, thash, sa shtu thoshim për para. E qartë. Tha, a o tha, nuk e, jo, nuk e japë. Gjatë emisionve që shumë, që kësa të shivë, ka artruri të mamë, tha shumë, mos ka dhënë gocën atje e qonte edhe qungin atje të bonte motre vla. Mendimet e mija. Pra, ju dyshoni se do shta vajza nuk ka vdekur, por babaj, pra bashorti juaj, i ka bërë të gjitha këto veprime dhe e ka dhuruar vajzën. Mendimi shumë, kur s'më del, ak vdekja, kartela lindjes. Ti ke shkuar në spital dhe ke bërë kërkime. Le të flasim pak. Po ne u drejtova këtu. Po, çfarë ju ka thënë spitali në momentin që ju shkuat? Spitali tha, këtu tha nuk ke tha kartel lindje ti tha dhe fëmijë këtu me emrin shpresa tha nuk ka shpresa. Ato u vu kur doli. I thash kshu e ka vu tim shoq thash. Mos ke qenë maternitet tjetër me të vun loj, thash unë nuk jam budallaqe, thash, një maternitet ka qenë atëre, thash, edhe kam e di edhe ka tret, thash. E qartë, imban mëndë dhe dhomën ku ke lindur, ke sjell një jetë. Dhe nuk figuron të regjistruar as emri juaj? As kartela ime.
mendimi pasaj kur ika, mendova se nuk punojnë, si janë këto zyrtarët, nuk dun t'ulin. Arkivën dhe për të bërë arkiv, pa, të kontrolloj. Mendova tash. Se nuk ka mundësi. Ju duhet keni qenë regjistruar të paktën dhe në arkiv duhet të jetë emri juaj, që ju keni sjellë një vajzë dhe nëse ajo ka ndruar jetë pas 3 ditëve, gjithçka është shënuar aty. Akt vdekje. Akt vdekjes. Ju mungon gjithçka. Asgjë. S'më dha tim shoqja as akt vdekje. As nuk ka treguar gjë. Edhe prandaj ju dyshoni që ndoshta vajza nuk ka vdekur, por zdihet se bashkëshorti. Po edhe mendimi im është ashtu. Dyshoni ju. Po se kartela lindjes, jo. Në për lagje që kam qenë në tre shpia me këshu, që i kam pasë në tre lagje, nuk dilte. Më doli viri i vdekur, edhe goca ime nuk dilte. Zonja Liria. Edhe djali, doli djali i vdekur. Djali tre vjeqare, që t'ishtë moshën tre vjeqare. E qarë, Zonja Liria, ju dolet nga spitali me një dhimbje të madhe, besoj. Dhimbje, së s'kishtë ku shkonte, ma. E vetme. E vetme. Ndërko, e vazhduat jetën me bashkëshorti, sollë një jetë dhe fëmijë të tjerë. Pa. E pyete për në një detaj më shumë. Ek, është 39 kjo i funit, kjo djali tjetër. Po, dhe me jetë ta kesh. E pyete për vajzën që a i vendosi jemi shpresa, as nuk ju dha informacion. E kam vutha që të kemi shpres lindim, së kusë isha shterë, po. Po që të thushë? Kur më vdiqë djali, i thash... Jo, ndalimi te vajza, sepse për atë ne do flasim sot. A i vendosi emri shpresa dhe ju gjithë një dyshua se shpresa ishte emri i zonjës në fjalë dhe a i vendosi të njëti në emër. Ndërko, a i e varosi së bashku me atë femër. Po, edhe me nënën e asaj. Dhe me nënën e asaj. Por nuk e pyete se ku në çfarë parcele që ti të shkoje, që për t'i çuar një tuflule, çfarë ju thanë në një detaj më shumë? Është shumë poshë, shumë larkë, më thonë tesë. Edhe kisha, jo se do më qonë të Kastili, se nuk qonë të aji, me që vdijsh djali, i thash me që jemi se rrgullua varët, gjithë dyërja këmë rrgullu, do ishte djali 20 sa vjeqë të shi. Po. I thash më qoj që ke shpresa, thash ke varë, shumë poshtë. A 3-4 erë këshumë, tha, nuk më qonë të. Ndaj ti ke dyshuar gjithmonë? Nuk kam dyshuar tere. Nuk e dyshuar? Më ka bo ekrani i uj... Që të dyshosh? Që të dyshosh. Dhe i thash vetës, se nuk shkoj një jetë këngoj trungun familjar. Dhe e fillova nga lagja ime të kjetoj, ajo më dha numrin, do shkosh të bashkia madhe. Po. Shkova ke bashkia madhe, majta radhë, ja tërgova historiku, shuk, shuk, shuk. Nëzirë vetëm vajzën dhe Florin që i kam tashi. Ajo, po, ajo nuk del. Ajo duhet dilte mas vajzës. E kuptoj. Zonja Liria, por ta mendojmë që ndoshta shpresa ka vdekur. A ka vdekur, s'kam çfarë bëj. Por... Po një dokument do ishte. Një dokument pa tjetër që do ishte. Në arshivën e varezave isha. Nuk gjete. Ka pa drejtoreshën, po. Zori, tha, ajde, masë java ta se ju kishit vitin e sakt dhe e zbulonit shumë shpejt po, këtë gjë. Po, i tha shumë këshu, se do me thënë, goca ka qenë 4 vjeç. E qartë. Ajo ka lindur... Në 71-shin. Jo, e madhja, goca madhe, në 70, do me thonë, 4 vjetë para se i takoj, 67-ën ka lindë goca. Po, po pak rëndësika, ju shkuat bëtë kontrolim edhe të këvarët për të mësu... Të varët, jo, se më thanë varët e bebeve janë prishur të vitit 51. 51? Dë shkosh në arshiv, shkova në arshiv. Po? Arshiva tha, na je pëmrin, i dha shpresa islamaj. Po? Do vini, tha, mas ka që ditësh. Shkove? Ose do të marim telefonu, shkova... Ato vareza më vërtej janë prishur dhe kush ka pas emër, i kemi këtu gjithë. Po, shpresa islami nuk ka. Nuk ishte. Ja. E kuptoj. Ndërko, Zonja Lirie, bashorti u largua nga kjo jetë për para 4 viteve, dhe a i ndoshta nuk të dha shumë detaje. Dhe në qofë se shpresa kishte vdekur, a i asë njerë nuk të atërgoj varin. E vetëmja që mund të ditë tashmë këtë sekret, është shpresa e madhe. Po. Ajo që rinë durës, ka një lokal kafeneje, është djali të qëtë edhe, ajo është 60 sa vjeqë. Shë, nuk është ere. Nuk është ere. Ndërko, pas vdekjes së bashortit, ti mundet do të atakoje, do shta për ti bërë disa pyetje dhe për të mësuar të vërtetën. Jo, asë pyetje fare, unë e uresh aqë tepër, qësë vetëm s'kisha guxim.
sa i thash personit, thui se më shkeli në dërtime dhe do t'a udhë nga shkallët poshtë. A e kupto vetë, se i dinte që kështë bërë. Gju kështë shkatruar jetën? E mbajqen në shpirt, në vetë vete. Unë uroj që kjo zonjë të nëndjeki me zditën e sotë me zonja Lirie, të lidhet me emisionin Pa Gjurmë, ndërkohë ne kemi nisur edhe kërkime për të patur një bisedë private me zonjën në fjalë, pasi është e vetmja që ka qenë prezente dhe ai momenti që ti linde dhe të thamë vdish... Dofta e ka bë dyshimet e mia, dofta edhe ka bë në kokën e vetë. Dhe zonja ka... në fjalë nuk di asgjë? S'di asgjë, po duhet pytur, se bën pytje nuk bën i gabim. Gjithsesi ne për herë të parë prezantuam historinë e jetës tuaj, zonja Lirie, një histori vërtet e trishtë, e dhimbshme. Dhe mua më vjen shumë keq që... E dhimbshme shumë është. Ke vuajtur kaq shumë? Unë prapë them që... Nuk mund po ikin në këtë jetë. Më në kur qkoj atje të di që ka dhe, po dhe gjallë. Kjo më ka shtu i më të tepër. Për të zbuluar këtë të vërtetë. Se që do bëjë unë tashin e këtë mosh, pra te. Asë një, vetëm duke me ndu, po bëva ki është gjallë. Kush e di ajo s'ka gjithë asë dokumentin, kupton? Ajo edhe s'mund të gjindet, edhe s'mund të gjeni. Se them kush e di, e kanë marrë tre ditëshe. Tre ditëshe me. E qartë. O zhdukur kartela, asa lindjes, kartela ime o zhdukur. Ka qenë një reaq i zoti mrenë, sa janë zhdukur gjithë të gjona. Unë uroj që shpresa, ashtu si që vendosi emri babai saj, të jetë gjallë, por edhe nëse ka ndruar jetë pas tre ditëve që erdhi në jetë, siç u thanë edhe mjekët, ne nuk e dim se ç'a fshihet brenda të spitalit në ato vite. Por mjekët s'më tha asnjë në krevat mu, asnjë. Ku kanë zbritur poshtë, nona dolën me bebe, unë dola pa bebe. Dhe këtë drejtë që dyshon kaq shumë, sepse asnjë mjek s'ta ka konfirmuar që fëmia ka vdekur, vetëm thjesht punojësat e sportelit të ka dhënë këtë lajm dhe aty ka qenë bashorti. Jo, ka qenë poshtë shkallëve, ku më pas ta ka pohuar këtë lajm. Ne prezantuam për të parë zonja Lirie, do të nisim kërkimet për të mësuar këtë të vërtetë, por besoj që Chelsea i gjitha histori është zonja Shpresa dhe uroj ta takojmë ndoshta në ditët në vijim për të mësuar më shumë ndonjë detaj. Edhe mund ta mohoj. Edhe mund ta mohoj, nuk e di. Do ta takojmë, por dua ta mbyll me një mesazh, një mesazh që nuk e di se kujt mund t'i drejtohesh mes ditën e sotme. Ndoshta... Unë televizionet t'i uj, i drejtohem, pa tjetër. Sa im ka shtyr, jashtë mase. Fizikisht të kam këtu dhe kuptoj. Dhe... Ndoshta pra të zonjë, ke një mesaj? Pra të zonjë, nuk du as me pa, as me fol, as gjës du. Por ndoshta pas 51 vitesh, nësa ajo di ditë shka, le ta tërgoj këtë ajo, vërtet. Po ta di këte, që ti falen gjunafet që ka bo, duhet ta tërgoj. Po pat gjën në këtë mes. Po s'pat, se dhe unë dyshimet vinë vetëm nga emri, që i vuri, dhe qa të them tjetër. Dhe besoj, je prekur, nuk do të mbaj gjatë, kështu që do të përcjell, zonja Shpresa. Ju të keni jetën e gjatë, të urojnë fëmijët që keni, dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Pa tjetër. Me shpresën që do i zbulojmë shumë shpejt dhe të vërtetë. Numrin e keni. Atjetër që kemi numrin. Në korona kam ikur në Golem. Se më zuri vetë. Më ke treguar, më ke treguar. Ka marrë edhe një herë, por nuk ishte me mbledhje ti, ka prap. Por ja, u takuam sot. U takuam sot e rrëfyem të gjithë këtë histori dhe do jemi bashkë në kontakt. A kupton, kjo është një unë ja kam thënë edhe fëmijëve. Mama po e kërkon, po e kërkoj. Ti je baba vetë, ti je nën vetë, kam thënë. Si u dhe mi u, më dhe më dhe mu. Po bova ki s'ka gjo, është e vërtet ashtu. Po mi më, unë bëjtima të ashtu. Deri ku do shkoj. Por edhe nëse është e vërtet, nëse ka vdekur, për të mësuar më shumë detaje, për të mësuar më shumë detaje të cilat ti nuk i mësove kur, se çfarë ndodhi në atë vit. Të falenderoj dhe mbetemi bashkë në kontakt me Shpresën për ta zbardhur shumë shpejt këtë histori. Dhe uroj që të reagojë zonja Shpresa, e cila sot është diku 66 vjeç dhe jeton në qytetin e Durrësit. Do të përcjell, por ka ardhur momenti të jap reklama, ndjekim reklama dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë.
Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe në këtë pjesë do të flasim për një të moshuar i cili rezulton i humbur që prej datës 15 janar të këtij viti dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Bëhet fjalë për Sadik Xhekën nga Shupenza, dashumish, me mua në studio është vajza e tij, Shaja Xheka dhe më njëherë përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Zonja Shaja, ka kaluar mbush 2 muaj babai. Po, në 15 mars të këtij viti dhe asnjë lajm nuk keni marrë. Asnjë gjë fare. Ndërkohë që po bëni kërkime në teren, por nuk keni mësuar asgjë. Ka bërë kërkime vllaj dhe nuk ka pas deri ditën e diel. Ditën e diel i ka thënë një person, çon i ri, mosha 14 vjeç, po, që e ka parë këtë babin tim. Sigurisht ai, nuk është shumë i sigurt, e ka parë në një lokal në Peshkopi. Ka hyrë për të kërkuar bukë. Nuk është shumë i sigurt ai çuni, se çuni i ri dhe nuk e ka vënë se ka parë shumë me vëmendje. Ndërkohë që regjia më njëherë na shfaqi fotot e babait tuaj Sadik Xheka, 80 vjeçari nga Shupenza, dashumish, që është larguar nga shtëpia në 15 janar dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, drejtimi është i paditur. Por si ka humbur kontaktet ky 80 vjeçar, si është larguar nga shtëpia, ne do ndjekim material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio me shpresën që mund të marrim telefonata mes ditën e sotme dhe të mësojmë diçka për fatin e tij. Tetëdhjetë vjeçari nga Bulqiza, Sadik Xheka, rezulton ende i humbur. Ai u largua nga banesa që prej 15 janari të këtij viti, ndërsa nuk janë zbuluar ende gjurmë të tij. E bija, Shaja Neziri, në një lidhje Skype gjatë emisionit, tha se babai i saj vuante nga skleroza dhe dyshohet se nga shtëpia ka dalë herët në mëngjes. Vajza e tij dha të tjera detaje për të atin, duke sqaruar se deri në orën 5 të mëngjesit ditën kur u zhduk, ka qenë në gjumë. Ndërsa një natë më parë kishte shfaqur shenja agresiviteti në tentativë për t'u larguar nga shtëpia. Kjo është hera e tretë që i moshuari humb gjurmët. Është larguar në orët e para të mëngjesit. Në orën 5 të mëngjesit ka shprehur shenja agresiviteti nga ora 9 i darkës, edhe e kanë mbajtur në kontroll, pastaj në orën 5 të mëngjesit i ka zënë gjurmë, si duket ato dhe kur janë ngritur nuk e kanë gjetur. Ndërkohë, babai ka pasur... Unë jam në lushtje, nuk është është me mund. E kuptoj. Ndërkohë, si që kanë treguar edhe familjarët, pasi vetoni një tjetër qytet me familjen tuaj, babai ka pasur probleme me shëndetin e ti, përveç sklerozën, ka pasur probleme të tjera? Jo, nuk ka pasur praktikisht, vetëm me sklerozën ka qenë, ka qenë njëri qetë, njëri qeshtë, nuk ka qenë të tjetë agresiv. Si është kur smuri kështu që ishte i paqet, donte të qetit, asgjë tjetër s'ka pasur. Ka të pasë të thjesht një xhubzi, një palë pantalona, si që thatë dhe ju vetë. Njëri këshu me trupi vogël ka qenë. Po? Me flokë si njëra. Ndërsa kërkohej ndihmë për gjetjen e 80 vjeçarit gjatë transmetimit live, kanë bërritur disa dëshmi, por ende nuk është zbuluar ndonjë vendndodhje e mundur e të moshuarit. Kështu ka humbur ky 80 vjeçar, zhvilloi kontakti me familjen mëngjesin e 15 janari dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Sadik Xhepës, dashumish. Kemi nevojë për ndihmën tuaj, nëse ju e keni parë diku, jeni të lutur më njëherë të lidheni me emisionin Pa Gjurmë. Vazhdimisht i theksoj kontaktet tona, ne kemi 2 numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund ta shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Ndërkohë zonja Shaja, fokusohemi te data 15 janar, ditë të cilët ju keni humbur zhvillë kontakti me babain. Çfarë ka ndodhur? Asgjë fare, unë kam marrë qen maj. Jo, ai ishte tek vllai. Po çfarë ju ka treguar vllai? Çfarë ka ndodhur atë ditë? Vllai ka parë atë natën darkët me 15 janar që ka pas nuk ka qenë mirë në fakt, ka qenë me 14 i bie, sa ai ishte larguar mëngjesin e 15 janar. Me 14 darkët, po, ka qenë i acaruar në fakt, siç më tha vllai. Edhe kanë mbajtur në kontroll dhe në 15 mëngjesit, çka kanë thënë ato? Se babai ka qenë i acaruar, ai ka pasur probleme, ne kemi rikutuar dhe herë të tjera. Vetëm skleroz, nuk ka qenë mas një gjithë tjede dhe e vajtë dhe të shovat dhe në lushtë, i bëra kontrol ke e neurologu. Po? Nuk i dha i lasë, shumë i lasë i dha, po nuk i bënin shumë ato, i bënin reakcion, i lasë nga i që s'ka përdor asë njëherë trupi ati i lasë, edhe janë ndërpreva vetë. Kjo ka qenë. Ai kishtë shfaqur shënja. Po. Mbrëmjen e 14 janarit. Fjesht do në të tikte. Asnjë gjë nuk ka qenë agresiv me familjarët e vet, donte që tikte.
Ti ikte ku? Çfarë thoshte? Ndrejtim pa ditur. Do iki për shembull e fiksoi për të ardhur këtu në lushtje, do iki ke goca tjetër, vetëm ke fëmijët. Asgjë tjetër, vetëm ke fëmijët. Çfarë ishte shprehura të mbrëmje? Po, vetëm ato. Që donte të largohej nga shtëpia. At natë i kishte thënë vllajt që do t'iki se më kanë ndaluar pensionin. Për kaq. I kishte thënë vllajt që pensionin s'ta kanë ndaluar njëri, pensionin e kam marrë unë, thjesht i fiksoi ke lek ti donte ti mande për vete, po një gjë që nuk i njihte. Nu kishte në gjendje, ti menaxhonte. Jo, nuk kishte. Fiksimi aty vetëm leka që jam vilon gjithkohon jepsha lek falso për ta qetësu gjenjen atis. Lekun e kishte me rak shumë. Mi mban vllaj thoshte për çunin. Po, e kuptoj. Lek të mia mi ka dhënë shteti s'ka pse mban ai lek të mia, koha vetëm me lekve i fiksoi. E kuptoj. Dhe atë mbrëmi kishte thënë që do shkonte sepse mendonte se do ikit të marr pensionin, thoshte se ka ndalë dhe do ikit ta marr vet. Nuk keni pse merrni ju pensionin tim. Vllai kishte thënë që pensionin kemi marr ne. S'ke pse shkonte atje. I doja t'i japun lekt. Ata e kanë ruajtur gjatë gjithë natës. Deri në orën 5 të mëngjesit, çom ka thënë tani. Po, e qartë, gjithë sipas vllajit, do lidhemi pas pak me vllajin tuaj me Jetmirin, i cili ka bërë shumë kërkime në teren, por ende nuk ka gjetur një gjurm të babait të tij dhe babait tuaj zonja Shae. Ata e kanë ruajtur deri në rreth orës 5 të mëngjesit, a është ngritur, ka tentuar të iki? Ato me çaj kanë parë vetëm një dy herë ta vllajë pas, sa po flinte, një herë ta rrinte kështu kot, ulën divan edhe nuk po flinte, zgjuar. Në orën 5 të mëngjesit i ka zënë gjumi këto. Edhe atës në atë kohë ka ikaj. Dhe është larguar nga shtëpia. Është larguar, kanë kërku mjaft, ato fshatrat për rreth që i kanë ato afër aty, nuk kanë gjetë asgjë. Rreth çfarë ore e zbuloi vllai që ishte larguar? Në orën 5 fiks që është ngritur e ka parë nuk është. Nuk ishte. Jo, nuk në shtëpi, ishte larguar nga dhoma. Direkt kanë ikur për të kërkuar. Po, kanë dalë asnjë gjë nuk kanë gjetur. Kanë gjetur ndonjë gjurmë moment? Fare, fare asnjë gjë fare. Ai është larguar. Konkretisht në çfarë zonë jetoni juve? Ne na kap zona Shupenzë, Buçisa, Gjuras. Në fshatin Gjuras. Gjuras. Ndërkohë që menjëherë vllai ka dalë dhe ka bërë kërkime në fshat, po. Ndoshta mëngjeset janë shumë të hershme në fshat për shkak edhe të punëve që ata kanë. Nuk ka njerëz zonja Deta janë larguar gjithë. Janë larguar. Besoj aty nga ai fshat që ka qenë 70 familje kanë ngel ka 20 familje aty. Por askush nuk e pa atë mëngjes. Jo, thjesht vetëm se ça drejtimi mund të ketë marrë ka lehur një qen aty afër komshisë që gjoja sigur ka qenë ai se qeni më të lehtë për macë dhe të s'është thën vetëm për babin tim. E kuptoj, por që ka dhënë një farë drejtimi që ka ikur ande poshtë. Dhe ajo rruku që ka marrë për fshatra poshtë, jo për mal, sipas drejtimit që i ka thënë ai fshatari komshisë. Dyshime që keni ju. Dhe fshatrat poshtë kush janë? I ka pastaj mazhica, topajani që bie pastaj në maqellar zonat andaj për rreth. Ose mos ka mora ne nga përshkopia. Ndërkohë që vllai juaj ka bërë kërkime edhe në këto fshatra, besoj. Shumë ka bërë, nuk ka lënë vend pa kërkuar. Askush nuk e ka parë. Asnjë se ka parë. Se humbte edhe herë tjera dhe pa ka shumë na informacionin, na jepshin, e shikonin, që e kanë parë filan vend, na drejtonin, kurse këtë herë jo. Thjesht para 3 ditëve ka qenë ajo e dita diel që ka thënë ai çuni i vogël që e kanë parë këtë person, edhe është plotësisht i bindur me çfarë ka parë ai. Që ka parë në Peshkopi, po, në po, qytetin e Peshkopisë. Po, brenda për Shkopia, ka parë një lokal duke kërku buk. E qartë, dhe në që sa ishtë në situatë rruge? Po, aty ma hoqi pak dyshimin se fola me burin e motrës mram, që është në nga silishta rrethi për Shkopia si ka, pa i tha isha, më të shpesoni kotë se një personi gjashë me babin tatë, është kopje si a i, që është enda të rrugëve në të Shkopia. Po. Që ndoshta nuk mund të jetë baba juaj. Jo, nuk e besoj, tha. Sa është baba ju e tha se ngjaston shumë, tha, kur e shikon nga mrapa është kopje si babi jot, kur e shikon nga para është pak më i mbushur nga babi jot, kështu që ngjason me atë person, ndoshta tha e ka ngatruar ai çuni me atë. Pa ai është, ai çuni thot jam i bindur që ai ka qenë. Se bie pak bim si krushqim me ta. Po, ndërkohë ju më treguat e dashur Shahe se verë në vitit kaluar ti e more babai në divjak në familjen tënde. Po, po. Dhe gjendja e tij ishte e rënduar. Thjesht vetëm mërziti, muajin e parë rrinte mirë, pastaj po kalonte një muaj e ca, pastaj donte të ikte, do iki këtë çuni. Thoshte aty kam fëmijët, aty kam lënë shtëpinë, kam lënë pasurinë time. S'kam së rrikë dhëndri, ndjej në sikletë sepse ishte me burrin tim. Kjo ishte. E qartë, dhe më pas i bëhet pamundur që ta çuni te mjeku, morë disa medikamente. Morë me se aju hum në maj, si që ka dhe rastin. A nuk është tira e parë që jo, jo, babai largohet nga shpia? Nga maj, nga 15 maj, dhe tani ai ka humur 4 herë. 4 herë? 4 herë. Nga i që iku, humi një javë, e gjetën, me një fshat Bulqizës, dusha i Bulqizës, e kështë gjetë një të shoban me dele,
Aty kishte qenë shtrirë, nuk kishte qenë gjenje për t'lëviz me. Ishte dërzuar, se një javë pa hangër bukë kishte qenë. Të mërshme. E kishte para që bani, morë policinë telefon, policia kishte morë, e kishte qënë bulqizë, i kishin dha ndihmën në shpejtë se kishte qenë keqë. Pastaj masi më thanë atë në telefon që baba shumë keqë, vajta, e mora këti. E mora të qova këtë doktorin Lushtin, i dha ato ilaçe, sa e dha ashtë parat, u bë keqë fare, të qova spital, ja bëra pra për zdyt i thash, do të aprovoj dhe një atja jepë, sëse që të sonin direkt ato ilaçe që pinte. Ja dhash pra për zdyt i po pra po bë keqë edhe nuk ja dhash me i hofë. Ja ndalova. Ja ndalova direkt. Edhe pyta dhe doktorin, komunikova me ta, thash, ilaçet që ke dhani, i bëjnë shumë reakcion, si ka mundësi. Ndoshta nga jo, thas, ilaçet pra të lëjsmu një jam, po ndoshta nga i që s'ka përdor as njëherë, nuk ja duron trupi e ti. Por gjithësi, a i duhet merte medikamente, pasi skleroza? Se di, nuk e vetëm ato i mora dhe. E qartë, ndërkohë që gjendja e ti, flasë shëndetësore, ka qenë e rënduar sa i nuk mbante mend as emrin e ti, në si ka qenë gjendja e ti? Jo, e mbante me emrin e ti, e mbante dhe të mirë i mbante. Pra, i kishte momente që kthjelloi dhe... Çdo moment kishte me atë emrin e vetë mbante mend dhe të fëmijëve vetë mbante mend. Thjesht nuk mbante mend një përmbes sa ato nuk i kujtoheshin. E qartë. Nuk i njifte, për shembull erdhi çuni vllaj që e mora dhe atë për beharë që donte të bënte ca ditë plazh, nuk e mbante mend, nuk e njifte. Ashtu është një çuni komshisë. Edhe për fëmijët e mi, më thoshte mua që shumë burra hynë e dalin shatë, që ashtu këti se kisha 3 çuna dhe burri 4, kështu që... Nuk i njifte, jo. Po mua po, edhe fëmijët e vetë po. Vllajnë që kam Maqedonië, njifte, ja të regoja me foto, flistën telefon. Pa fëmijët e vetë i kujtonte, po, i mante mëndë dhe emrin e ti. Po, edhe fshatin e vetë, edhe ta pysysh se nga je, sot jam nga filan fshatë. Quëm sa Dik Xheka, moshën nuk e mban me. Por, gjithësi, nuk jam pak ditë. A i është larguar në 15 janar, moti ka qënë te i thot. Shumë i keqë, shumë fare. Dhe gjenja ti bësoj që ka vajtë akoma me keqë të një, si i thoi një muje gjysë gati, po bënd 2 muaj. Po. Edhe së, unë vetëm këtu ge ju e kam pas shpresën me të madhe që do gjindë. Dhe disi ka marrë të i, shala, thosha marrë në i lajmë të mirë. Dhe të besoj. Është baba që e ke humbur? Një baba që ka bërë shumë sakrifica për ne, si zdo baba, jo vetëm i imi, po ka vujtë shumë me një vend shumë të varfër. Kështu që terreni shumë i keqë, shifi emrin, gjurë, as vetëm gurë, as gjë më te, për si mund të majhë 5,000 ma të loj vendi. Kështu që ka vujtë shumë parë. Ta një qëtë që të sujtë që këtë rriti fmitja dhe kjo. Po i shikojnë fotot? Foto që ju ne keni vërë në dispozicion. Shikoj shkotët, kam bërë video më të nësaj që i shikoj, prekim jashtë masë. Kë unë e kishtë shumë me qefë për të njëtë, po mërziti, dhe pse e mbaja, atë shmi e mbaja, si qdo gotës për babën e vetë, po mërziti shumë, ndonë të zë nga ju ndje i keqë aty zënja dhejta, nga që s'kishtë më shatar të vetë, nuk ishte fshatar të vetë. E qartë. S'kishtë me ko komunikon të fare. Donë të vëndin ku kishte jetuar, ku ishte rritur. Donë të tikë të thjesht për qef të rinë të pak ditë dhe të vitë, po prapë kë unë, ndje i mirë kë unë. Sëpse ti ishe vajza dhe i rije... Aqë mirë i rija, se nuk do atë lefdoj vetën, pa aqë mirë e kam bajtë. E më dhimë se më bëson zënja dhejta, sigur kam humë një fmi. Shkon baras me tre fmitë e mi. Pa tjetra, i është baba dhe baba e është gjëja më e shtrejnë, ju e keni prindë. Dhe nuk kam më keqë, se të umbasësh kontakte duke menduar edhe gjëndin e ti shëndetësore që nuk dhjetë ku mund të ketë përfunduar. Dhe unë të besoj për këtë pjesë. Shumë, kam frikë se mos ka ikë mali të ndej pasaj. Ka i gërësirë shumë, pasaj janë dhe me borë nuk e ku kërkon, se kanë shumë malit borë. Ende ka borë, në për male? Po, malit po, aty ku jemi ne jo, po malit ka. Dhe bëhet akoma me vështirë edhe puna në teren, të bësh kërkime? Nuk kërkon dot, se s'lëviz dot. Nuk lëviz dot. Ndërkohë që regjia t'i shfaqi dhe njerë fotot e Sadik Xhekës, së dashumish jemi në kërkim të këti 80 vjeçari nga Shupenza, fshati Gjuras, Shupenz, është 80 vjeç, është larguar nga shtëpia mëngjezin
e 15 janarit dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e ti. Nëse e keni parë, keni hasur diku, Sadik Xhekën, jeni të lutur të lidheni me njerë me emisionin Pa i Gjurmë, pasi po mbushën 2 muaj afërsisht dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me këtë të moshuar i cili vuante nga skleroza. Në studio jam me vajzën e ti, e cila po rrëfen gjithë historinë dhe momentet e fundit që ajo ka pasur me babain. Ndërkohë që unë dua të them, zonja Shahen, momenti që ne kemi trajtuar historinë e babait tuaj, mbërritën disa informacione, informacione që ju keni qenë në lidhje me mua, në lidhje Skype, momentin që erdhën informacione, në veri, aty ku a ishte parë, në zonën e Bulqizës. Po, kanar, sa i kanar, disa informacione, informacione që qytetarë që na kanë marë bazohen vetëm nga fotoja, që ne kemi shfaqur në ekran e Report TV. Informacione që imi munduar dhe në përmjet korespondentëve tanë ti verifikojmë në ato zona ku dyshoj se është parë, në ato lokale ku është hasur, por nuk kemi marë diçka një përgjigje pozitive që të themi kemi arritur të zvullojmë se ku kanë qenë gjurmët e fundit të babait tuaj. Por në këtë moment ne ndjekim një dëshmi që e ka realizuar më saktë Frar Drisa me një qytetar që na jep disa detaje që dyshon se e ka parë këtë të moshuar. E ndjekim dhe rikthehemi. Fani që të shqetësoj, jam gazetari Frar Drisa nga emisioni Pa Gjurmë. A keni ju një dëshmi për zotin Sadik Xheka? E kemi trajtuar si të humbur në emision? Po, e kam pas ba, Sadik Xheka, no, ti thash, me 18 ka qenë kjo post. 18 shkurt? Po? Me 18 shkurt, kam tani. Po? E kam pa në full Bulqiz. Po? Duke hetë, për shkurt e për të e marë për mali. Ju bazoni të foto që pat në emision? Po, po, bazoni në... A i është ta e që njëllë a i është. Jeni e sigur që është a i? A i është se e ka unë njëfë. Po ju ku banoni? Ne banëm në Gjuri. Po si rastisi, si rastisi që e pata ty? Po jo, rastisi të unë jam piktu unë, do atë të bëshë me të toalje ka pika e tishani, edhe me të të ushime. Po? E në rastisi të atë. Edhe pa, që shko në përta e majtë për mali, shko të e të dikë qika. E kuptoj, por qa moshe kishte, me ajtë sa vutëre, qa moshe mund kishte? E ke 65 e kishte. 65, e? Po. Se personin që kërkojmë në është i moshuar, dhe më thënë është 80. Po si taj që ajtë mu tukë, se frantaj të tash. Si duke, duke si personin që kishte probleme me shëndetin me ndorë? Po, kishte pak. Pa, shumë pak kishtë probleme. Qa veprime është bënte? Ese pak si të blu, ese pak si... Edhe shkote, nuk ishte forti minë në medja, u shumë në ndorë. Këndaj. Kjo është e vetë mja herë, e vetë miras që e ke parë? Po, dita herë se e shofë, ashtë dita herë. Njëra dhe kam pa, në shërbet, herë e dita kam pa, në... Herë, qëfar date? Së disa ka qenë atë e data, po shkut ka qenë atë e shkut. Ka qenë ditë e tjerë, shkut. Po ju e keni ndaluar, keni folur gjë me të, apo thjesht e keni parë dhe jeni larguar? Nuk e ndalova, jo, jo, nuk e kam ndaluar, e kam paksu, edhe ishte tuk e hetë dhe kur rastasisht e rastasisht me tas, ke u kretë kam rapë dhe me pa. Jemi rikthyer në studio tani. Zonja që dha dëshmin, ju e njini shumë mirë dhe e keni kontaktuar edhe vetë. Jo, unë se kam kontaktuar, më çaj ndjova aty në atë ditë që ishim live bashk. Po, që ishim direkt. Por duke ditur që ju e njini, do thotë ajo unë e juve. Na ju që tha ajo që unë e kam parë në shupencë me një dyqan ose me një lokal diçka aty që tha ishte duke pirë duhan me një shoqëri që po pinte dhe kafe. Ai duhan unë thashë ai s'ka kosmun aherë. Thjesht ajo foto që e kam bërë, ja kam dhënë kod për qef. Për t'i bërë foto, jo se konsumon. Jo sa i e konsumon jo, dhe duhani. Jo, nuk e konsumon asë njëherë. Në momenti që babai ka dalë nga shtëpia... Edhe prandaj të mëse ka nga tru me nëjë person tjetër. Ndoshta, mund t'jetë dhe kështu. Unë atë e falenderoj shumë atë zonjë, po. Por ju nuk e besoni që mund t'jetë babai juaj? Jo, se besoj se vllai ka kërku aty ku e ka pa që tha e kam parë për në shupencë. E ka kërku shumë atë zonë, shupencë njohin shumë fare njerëzit edhe din problemin e tij se ike nga shtëpia pa dinë të familjarëve. Po zbesoj që jashtë.
unë roj zonja Shaj që ai... Në të dua që t'jetë. T'jetë, këtë dëshurojnë të gjithë, që mos këndodhë diçka e keqe me fatin e babajt. Por momentin që ai ka dalë nga shtëpia, si pas vlajt, që ka pasur të veshur? Një gjupë, tha, ka pas, një gjupë zi, pantalonat zega, këmisht nuk ka pas, ka pas një trikë në gjyrë gri, jo këtë trikë, se këtu ka qenë këmë. Po? Kjo është foto që realizuar në lushni që ti ke vënë cigaren, jo sa i e konsumon. Kjo është atë ditë kërë kam qukë në neurologu, ajo ka qenë para spitalit. Po? Ka pas një trike gri, një gjupë zi, një palë tuta ka pas, jo pantalona, se ka ikë rëmbysë, nuk ka ikë një veshëm, me një palë atletet të grisura. E qartë. Suni ka gjithë putës të veta, nga i që ka ikë natën. Me nëzitim. Kjo ka qenë, po këmish nuk ka pas, atë ditë që ka ikë. Ndërkohë ne i shikojmë fotot. E kishte lënë këmishën si për divanit. Ka vesh vetëm bluzë, atë trikon, edhe xhupin, pantolonë dhe një palë atletet grisura. Ka pas atë ditë që është humbur. E qartë dhe bëre mirë që përshkrove me detaje se çfarë ka veshur baba juaj ditën që është larguar. Ndërkohë, më përshkruaj pak fizikun e ti, ne po i shikojmë imazhi fotot, nëse ka ndë një shënjë daluse dhe kanë fjallën për shënjë daluse, ndë një nishan, ndë... Jo, një tatuaj që më da të bërë vite për jo, para? Jo, jo, nuk ka si lej tatuaj, jo. Asi lej nishani nuk ka. Si që shikoni në fotën. Flokët e thinjura? Shuar, si që është. Sa e fotën nuk ka shumë që e kam bërë ka që janë në ndorë. Që e kam bërë në këte. Jo, këtë kjo është bërë që në maj. E qarë, se duket... Ajo me trikë është bërë në ndorë. Që e kam pas këtu. Po, 2 muaj afërsisht para se të humbiste. E kam morë 22 në ndorë. E kam dërgu me 8 janar, me 15, me 14 këshu është humbur. Ndërkohë që unë, zonja Shaja, do i përsis dhe njerë të dhënat e babaj tuaj, do i drejtojmë dhe teleshikuzve me shpresën që dikush shumë mund të këtë parë, sepse shpresojmë që a i tjetë gjallë, mos këndodhë diçka e keqe. Lutëm gjithë shqiptarëve, a i që shikon, mos nguroj, sepse është vetëm 18 vjeçar. Fiziku i ti duke dhe në foto, kështu që ju lutëm në emër gjithëve shqiptarve që të kontaktoj të paktën. Ndërko, e ti afronë se nuk është njëri agresiv, nuk ka stiloj, është njëri shumë njëri jurt. Një që e shikon dhe një që vetë dorë këky njëri, këky moshe vjetër, Zotin barka për t'ja bërë. Jo se kam baba unë pa të njojnë gjithë fshati, gjithë dibra se kush është baba i. Në fakt, dhe qa njëri ju është aji? Unë është dhe emision që trajtoj të moshuar që largohen nga shtëpia për shkak të sklerozën një bethirje qytetarve në sëndeshi në rrug të moshuar që kuptohen që janë të përhumbur, le të ndimojnë, me njerë të njoftojnë policin, ju e keni bërë tashmë një denoncim në policin. E vëndit ku jetoni, Sadik Xheka Dashumiq është një 80 vjeçar i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen e ti në 15 janar, i ka dalë mëngjezin e 15 janar të këti vitin nga shpia dhe drejtimi është i pa ditur. Ndërkohë që vendlindja e ti, banesa ku e jeton të ishte fshati Gjuras në Shupens, nuk di e drejtimi në cilën a i ka marë, kanë bëjtur informacione se mund tjetë parë në fush Bulqiz, mund tjetë parë në Shupens, informacione fundit që... Ka dhënë motra, më falni, në vajza e ti, zonja Shaje, është se përpara 3 ditëve një djalë i ri e ka parë brenda në Peshkopi, në qytetin e Peshkopis, por ende ky i moshuar rezulton i humbur, ndaj kemi nevojë për ndihmën tuaj, nëse hasni diku, mos hezitoni, më njëherë lidhuni me stafin e emisionit pa gjurmë, keni 2 numra poshtë ekranit që mund t'i ruani në celularin tuaj dhe më njëherë mund na merrni në çdo orë të ditës, pasi do të përgjigjet stafi i emisionit pa gjurmë. Zonja Shaje, unë uroj që ai të jetë mirë, kur them t'jetë mirë, t'jetë gjaltë, këtë marë ndim nga qytetarë të ndryshëm, sepse nëse është i vërtet informacioni që kam britur, pikërisht nga Peshkopia, do të thotë që a i ka kërkuar buk, ka kërkuar ndim, qytetarë të ndryshëm mund t'a kenë ndimuar me ushime, me roba, por gjithsi, kur mendojnë që është 80 vjeqë, dhe të ende të rrugëve, 2 muaj, dhe në këtë stinën e ftohtë të dimrit. Tani, zonja Deta, dhe ndoshtë nuk e njojë, sepse ka kalu kaq kohë dhe është bërë pa rujtur, është bërë pa larkë, pra syrë nuk është si në foto me, dhe besoj që nuk mund të njojën shumë fare. Sepse me përpare njifshin shumë, se ja dilte si që ishte këtu, po tani ka vajtë shumë, zbesoj që të njojën. Pra ndaj them që do shumë punë për ta njoftë këtë person. Dhe unë uroj që të marim lajme, ndërkohë doja të kisha vllajin tuaj Jetmir Xheka, po nuk ndodhet momentalisht në shtëpi, është duke folur gazetaria Xhilda Durishti, i cili dhe ai bën kërkime për babain e tij, por ende s'keni marrë një lajm. Uroj që të marim lajme dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Ju
Ju falenderoj shumë, shumë fare, për zemërsisht. Ju dhe gjithë shqiptarve, kush bëhet i gjallë që e shikon babajnë tim. Ju jam shumë minjohës a i që të ta gjithë. Dhe uroj. Me më shpresën e Zotit besoj që do gjindët. Kështu e kam si parandjej. E uroj dhe lutemi të gjithë për babajnë tuaj Sadik Xheka, se të është vetëm një moshuar dhe është i pavedishëm. Të falenderoj, zonja Shaj, që të pata me zitën e sotme. Falenderoj dhe juve, falenderoj dhe juve. Dhe me historinë e Sadik Xhekës dashumish, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar bashkë sërish të nesër. Mos haroni, Pagjuni vjen çdo ditë nga ana të premte live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.